Lerina, përshëndetje. Përshëndetje Klodi, jam në qytet studenti, në fakt së bashku me dy banorët e në godinës numër 15, e cila rrezikon të shemet, do të shemet në fakt, siç kanë thënë edhe autoritetet, sepse ekspertët godina numër 15 dhe 18 e kanë nxjerrë të pabanueshme për shkak të dëmeve që ka marrë nga tërmeti i 26 nëntorit. Ndërkohë banorët janë në qellë të hapur, pasi siç edhe vetë ata pohojnë, kanë nxjerrë të gjitha materialet që kanë pasur. Pra godina Blerina është inspektuar edhe nga ekspertët, po thua? Po, është si pas banorve, si pas tyre, kam informacione që godina është inspektuar nga ekspertë huaj edhe vendas të cilët e kanë nxjerrë jashtë funksionit. Pra, një godinë e cila paraqet rrezik. Unë jam së bashku me banorët e godinës nëmër 15, të cilët mund të në tregojnë më tepër. Përshëndetje zonjë, si është situata e banesës ku ju jetoni tashmë? Tashë kjo banesë unë zhurë faktikisht e pa banushme nga ata që e kontrolu në kështu. Unë jam e ndakordi që kjo banesë mund t'jene pa banushme, po mënyra se si erdhen këta polisa edhe kjo bashki e këta njerëz, për mendimin tem është shumë e brutale, si me ta thonë, din njëra ma, arrogante ma. Ta nuk na kanë tregu. Lerina, dhe kjo është pjesë e rëndësishme patjetër, por ai kanë adresuar banorët për të shkuar diku tjetër, pra i kanë vënë rrugë zgjidhje për ballë se situate? Do të dalësh jashtë. Okej. Duke qenë se ju thanë që banesën e kanë shpallur të pabanueshme, po ju ku do të shkoni? A ju kanë adresuar një vend që ju do të shkoni diku? Asi vend nuk e kanë adresuar, asi vend për momentin asi vend. Asi vend. Ju keni ndonjë të afër, ndonjë ide ku mund të shkoni? Vetëm vajzën e kam. Te i dhomë, te vajza jeme, sa me fut kukën për roba, për gjëna zbohet fjallë, se s'kom ku t'i la asë gjë, asë i sënë. Ku është edhe gri, në fakt që pritë të të bjerë shidë, më thënë, edhe moti nuk është i favorshëm që ju t'i lini materiale tuaja jashtë, më thënë, ju jeni sot në qëllë të hapë, qëfar kërkoni? Ne kërkojmë qoftë edhe një dhomë a i strehim, pak të në futim kukën, asë gjë më tepër. Vetëm futim kukën diku. Ku ta vendosin bashkia, ta marrin të arsyshme, Erjen Velia, Edi Rama, nojnë dorën zemër, na jena popull. Lerina, a janë të informuar banorët mbi propozimet e bashkisë që janë dy në fakt, akomodimin palestër dhe ndima përmes bonuseve të qirave. E kanë këtë informacion banorët? Nuk e di nëse keni informacion që bashkia e Tiranës ka thënë që banorët e prekur nga tërmeti do të mund të akomodohen në palestra dhe do të dëmshpërblehen. Pra është një fond qiraje. Fond qiraje, pra që është enkas për qytetarët e prekur nga tërmeti. A jeni në dieni, a shpërndar ky fond? A i fundë edhe në që sashtu nështë a shpërndahet, edhe nështë a e marim, po është për i vitë. Pra pas një vitit i jenë rrugë madhe, jenë rrugë madhe, se nuk i banesë, banesa duhet pa tjetër. Nuk mund të rinë shion e në borën këtë moshë, edhe të marë dë lek aty për një vitë, qoftë edhe për një vitë, bëhet fjalla për një vitë, edhe për ato, falemderit për i bashkisë që na jep edhe ato, nuk në ka hedhë krejt me i fjallën për momentit rrugë të madhe, po me që jena njerëz familjar, e jena me moshët vjetër, kena përnu gjithë këtë ku 30 vjetë, unë menoj që të ne japin një shpit patën, patën një dhomë, një dhomë i guzhina, një dhoma. Në qëfar ka ti banonit? Ka në dytë, në dytën. Një dolap. Po, dolapi ka një lëmanë. Dëllapi ka një lëmëram, nuk e nëzirën këta polist, se thojnë o shëmë. Këtu, këtë pjesën këtu e shëmën vetë polist. Letë vinë kush donë. Arsua pëse shëmën vetë polist? E shëmën vetë që mos t'hinë banorët, mos t'morin ato që kanë ngellë. Cilët polist? Një kokurë, jënë velia, tha, meri, tha, në televizor, meri gjitha gjonat. Cilat polici e shëmbi? Polici e bashkjake, apo? Bashkjake, bashkjake, mendoj se po, se edhe këtu nuk mendoj se ajo e ka bloku rrugën që mos të futet kush për me marrë asë qëftë dhe që. Me qësë është dhe zonja tjetër shkurtimisht Blerina, me qësë është aty dhe po qëndronë. Po, pa tjetër, nëse ka diçka për të shtuar. Po. Përshëndetje. Ku banonit, si është gjendja banesës tuaj? Kom banun ka 2-15 vjetë, në godinën 15 në qytet studenti. Ja kom pagua që ranë muaj për muaj gjithë që shokonë. Kem na e kesh për veti, kem pagu qëranë si t'jem regull me shtetin. Shteti djenë mjes erdhë, si as shkau në Kosovë,
nuk e ka bon, çka ka bon shtetin në banorët godinës 15 vjetë. Robat ne kanë metë me emë. U fut polici me qenër zoni, lirën e godinën, lirën e godinën. Po më bia jeme, si lirohet godina, si më lidhen robat e të njëtës për një orë. Për një orë. Qëfar orë ju thashë të shëmbët godina? Ndëm vëtë dëshajme për djeshtën, për dikur sënë këtë djetë, dikur sënë këtë sëtë, se asë nuk e morë matë punë se këm pas halët e mija, jëmë e vjetër, jëmë dëllë në mjesë, së këm pas asë i detaj, jëmë dëllë në mjesë, që aty me shku në supermarket me morë diçka, me pilotët e mjesit, policia më ka është një marë në bërënon, me pilotët e mija, policia më ka është një marë. Edhe jëmë në qëllët hapun, veti të reti, këm djale vaz, jëmë në qëllët hapun sënë të robat e mija, robat e mija kanë përfunduar në garazh të një shokit djalit. Jëmë në qëllët hapun, kërkoj nga shteti, në në do shteti, mërë se banorë ti shteti jena. Nuk jena shklap, se këtë tërmeti i njejtë, kërka majkesh se ishtë i zotit. Zotit ka në dore në e ka fanë, shteti në në i dore, bërë, me në dhona fatë më i bi, me në dhona fatë me nëzirë robat tona. Qartë. A është e sigur të kjo banesë që ju mund të shkonit? Banesë është shumë e sigur. Pse ke sigur të djevat ditën ratë tërmeti, e s'ka folë kush me ne. As edhe një lojnë... Mas 10 ditë që në ardhën e kanë nëzirë, shushë e kini pa vetë. As i shqetsim nuk ka... E din këta pëse ne kanë nëzirë. Mirë, letë thënë, nëzirën më është pja shtetit, letë nëzirën. Nëzirën, qojnë, së është e shtetit ajo, po e pja fatë me të lirua. E mos nëzirë që është në barbareshtë. Po, po, me shqilë. Me shqilë ma i kanë nëzirë robat jashtë. Hesë shpejt. Unë thash veti të qara në jashtu. Nërën 12, thë dëshame. Mu putë polici me qenë në zoni në për godinë, lirën e godinën. A ke ka bje shkova, a ke ka bëhet të na. Po grupe vullnetare, nuk ishin që t'ju ndimonin për të nëzirë? Po grupe vullnetare, ishin dhe po, ku mune mulej ke godinën vëtë vetë më të ru. Makinat i për unë. 70 familje, 70 ose 70 familje. Ku mune mulej që në ta?